Rruga Rreshen-Burrel është plotësisht amortizuar. Në të gjithë gjatësinë e saj, ky aks mjaft i rëndësishëm ka pësuar qarje, por edhe rreshqitje. Pavarësisht ankesave të her pas hershme të banorëve të zonës, ende nuk është marrë asnjë mas për rehabilitimin e saj. Aksi rrugor Rreshen-Burrel është kthyer në një makth për drejtuesit automjeteve që zgjedhin këtë rrugë për të shkuar drejt Rrëshenit, Burrelit, Klosit apo Peshkopisë. Pavarësisht se është ndërtuar vetëm disa vite më parë, kjo rrugë po shkon drejt degradimit total. Ankesat për këtë rrugë mjaft të rëndësishme kanë qenë të shumta, por pavarësisht kësaj, dhe rreziku që ju kanë ose qytetarëve, ende nuk është marrë asnjë mas për rehabilitimin e saj.